Për shëndetje, zonja dhe zotrinë, në ekuilibër të plotë ka përfunduar ndeshja në Puskas Arena në Hungari, ndeshja e grupit. Ndeshja grupit F. D, po. Midis dy skuadrave, Francës dhe Hungarisë. 1-1 ekuilibër i plotë, do prezantoj me Dorisën, që fillim nuk doja që të ikte as një sekond Dorisa, të ishim këtu bashkë, do jemi edhe me të ftuar interesant. Patjetër, gjithmonë kemi të ftuar këtu. Absolutisht, një mbrëmje, një mbazitë drejt mbrëmjes do jetë shumë e bukur me Gjergji Stefan, gazetar. Në sport është në sport në tërësi, edhe në sport ka 20 vjet në sport, ka vite të tërë. Kemi gjithashtu dhe bukuroshën tonë të departamentit të imazhit në RTV Ora, Andela Shehu. Përshëndetje dashur, mirë se keni ardhur. Bën shmos që të na kurojt në gjej gjërat më të mira, edhe kur ka weekend. Po, po, falenderoj. Jo si ditë të zakonshme, gjitha. Dhe gjithashtu kemi futbolistin, është zoti Ditmar Bicaj, përshëndetje mirë se keni ardhur në Sport Magazin 2020. Gjergji është blerja e re, Dorisa, e këti sezoni dhe shumë bukur sepse, i thotë, zoti, gjithë futbolistëve, përshëmë zoti Ditmar Bicaj, zakonisht nuk e përdorin këtë term. Para një kënaqësi që jam, sepse jo vetëm Altini, po edhe Ora është, domethënë, një misi e vjetër. Prej shumë vitesh kam qenë pjesë e eventeve tuaj dhe ju uroj suksese Dorisës. Faleminderit. Sa i ende në kohë hiq dorën nga zdarja sportive. Të bësh aka. Domethënë, jo, shpresoj, jam i bindur që në krah të Altinit do ndihesh shumë mirë. Është shumë e vërtetë. Faleminderit. Okej, le të themi autorët e golave. Fjola ka shënuar në bilogun e pjesës së parë. Ka vendosur ekuilibrin në fush, Griezmann me Francën, 1-1, shikojmë golat shpejt e shpejt, ne i përcjellë regjia, shikojmë se çka ndodhur në Hungari. I stadium plot me tifoz, atmosfera ka qenë fantastike, Franca nuk ka luajtur mirë, Stefa, në këtë ndeshje që pritet fitoria. Unë besoj që Franca nuk ka luajtur mirë gjithashtu as ndeshjen e parë, është një skuadër që trajneri përqendron më shumë te kujdesi, kështu e fituan ata kupën e botës. Kështu mund edhe Gjermaninë, po përsa ko rezultatit të japin drejtë, është e vështirë që të thuash kandidatëve kryesorë që luajnë dobët. Kanë kualitete shumë të mëdhaja, sepse kanë Kylian Mbappé, Griezmann dhe së fundmi përveç Giroud kanë dhe Benzema. Kështu që besoj që 1-1 edhe mund të qëndrojë, ata janë 4 pikë, janë të sigurt, janë pothuajse të kualifikuar. Pastaj nuk duhet të nënvlerësuar fakti që Budapesti është zonë jeshile në Covid dhe stadiumi është 100% plot. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për një skuadër vendase që merret. Hungaria edhe kundër Portugalisë luajti mirë. Pavarësisht se humbi 0-3, pësoj dy gola në fund ndeshjes. A ishtë një stadium i vështirë për të fituar, ne të dy kemi qenë prezent aty në 2008 në Hungari-Shqipëri 2-0, dhe jam i bindur që Hungaria ka do të provojë ende një shansë kundër Gjermanisë për të kaluar dhe e grupin. Si duke këto ngjyrat e botrorit e europianit, naturisht, janë ngjyra botrorit, por janë për një. Tutoj, nuk e dhe rove. Po sepse janë trend botror, do e të soja, Gjorgjo. Si të duke në Adela, në europian, këto trendet botrore? Duke qenë pjesë e departamentit të imazhit të Radio Televizioni Ora, sigurisht që unë jam shumë e fokusuar të shoh çdo gjë përsa i përket impaktit parë që është imazhi, në më pas funksionet e tjera, sepse mendoj se nëse gërshetohen edhe imazhi, funksioni, pra forma përmbajtja, është ajo që ti merr mesazhin në përgjithësi. Për shembull, Dorisa sot, domethënë me këtë veshje është ashtu, ëh, se janë me ditë programuara. Ku di unë nuk e përcaktoj dhe do të si ngjyrë, çfarë ngjyre është? Është përshtat, jo, është ngjyrë. Nuk e di. Portugalis, uniformës së dytë portugalis. Më falni, punon në departament në imazhit, që je zoti Bicaj kaq i informuar. Janë tifoz gjerman. Janë tifoz gjerman dhe intereson për ekipin kundërshtar. Çfarë çfarë mund të vesh? Ja, Adela më shpjegon çik se ma jesh. Por që më shumë desha të vija theksin tek stili i saj casual sepse në fillim të javës ajo ka qenë pak më ngarkuar, pak më shumë femërore, le të them, tani ky është një stil pak më shumë casual dhe është më rehat, ashtu siç është dhe fundjava në vetvete. Si ke parë këtë kampionat? Është ja, shumë më ra direkt letra nga dora sepse po unë mendoj se për po përmendë Dorisën, domethënë han si për herë. Për pos fakti se Dorisa sigurisht që është një vajzë shumë e bukur, edhe veshja ka bërë që ajo të kompletohet në tërësi. Po gola, do jenë bukur, ja të shikojmë njerë sot. Shka ndodhur në Puskas Arena. Shka ka ndodhur pikrish në Hungari në Puskas Arena. Bozhu, Mr. Bici, si e pe misiu, si e pe gjithë ndeshjet Francës, më analizo pak. Po, pjesën e parë pash një Francë shumë herë më superiore se Hungaria. Hungaria gjithë kohës ishte në pritje, si të mos në bas daljes kapitenis Slajv, me thonë, ishtë akoma më vështirë për Hungarinë, me gjitha ta i kondesur në minutës 25 plus 2,
I befasoj franceset. Fjolla, në epilogun, në frymarrjet e fundit. Në frymarrjet e fundit. U tregu i qetë, gjeti kohën, realizoi për Bandoris. Shumë i qetë edhe, më thonë, përshkrimi që ka bërë me top, ka qenë rreth 50 metra, du të them. Sepse ka marrë topin, edhe, më thonë, ishte një gol shumë i bukur. I befasoj. I befasoj, por gjatë pjesës parë, më thonë, që ndeshja mund shkote 0-2 ose 0-3. Me rastet e krijuar nga Mbappé dhe Benzema. Rastet 2-3 herë, më thon, flagrante, saqë edhe kur shikova kronikën, më thon, akoma s'po besova syve, por edhe në reagimin e trajnerit Deschamps, ishin raste që do vendosin ndeshjen. Megjithatë, Franca është 4 pikë shikoi të kualifikuar, por që sot kjo, më thon, ky lloj barazimi ishte pak si surprizë për gjithë. Fiton Portugalia 3-0 me këta, me ekipin ungarez, por naturisht ngjecet Franca 1-1, dy ndeshje, dy histori të ndryshme, Stefan? Po edhe me Portugalin Ungaria luajti shumë mirë, dhe me thënë, pa ushtua një gol, dhe në pas ato dy golat e fundit, le të themi që ishin dëshpërimi Ungaris për gjetur golin e barazimit. Ungaria nuk është favorita për të kaluar fare grupin, sepse ti është një grup me Francë, Gjermaninë dhe Portugalin, pra kampionja e fundit e botës, kampionja e para fundit e botës, fituese kampionatit evropian, fituesja Nation League-s që është Portugalia. Domethënë ky është grupi më i fortë i evropianit dhe Ungaria sigurisht që nuk ka si për qëllim objektiv madhor ta kalojë grupin, po të bëjë më të mirën. Ka një lloj avantazhi që luhet në Budapest. Difuzioni ungarez është ndër më të nxehta të Europës, ata janë shumë pasionantë në rast se si bëjnë tifo dhe kjo i ndihmon disi, sepse ndryshe nëse do të luanin në një shtet tjetër. Megjithatë, kjo e Francës mund tolerohet i barazim ndeshin grupi, një frymarrje le të themi. Ata mundin Gjermani 1-0 barazuan dhe më pas do të kenë ndeshje me Portugalin. Mos harrojmë që janë kampionët e botës në fuqi, vinë pasi sezoni shumë gjatë, gjithë letarët kanë luajtur mbi 60-70 ndeshje, udhëtimet bëjmë vetëm, shkojnë nga një vend vend tjetër, nuk është një grumbullim. Luajtën në Munich, mos gaboj në disa ditë më parë, tani luajnë në Budapest. Pra, e para këtë vështrim, nuk është se ky barazim i sotëm mund të konsiderohet një dështim. Humbja do t'i komplikonte disi gjërat, sepse pas Portugalia do të luante me Francën. Po goli Griezmann pothuajse siguroi kualifikimin e skuadrës franceze. Okej, ja shikojmë pak klasifikimin e grupit F, më ndihmon Dorisa. Patjetër, kemi grupin F, Franca renditet e para me 4 pikë, Portugalia me 3 pikë, Hungaria me 1 pikë, ndërsa Gjermania me 0 pikë. Gjermania i ndeshja asnjë, shikojmë ndeshjen tjetër. Si mendon për Gjermaninë ditën e orës? Ç'është ora Gjermania ditën e dytë? Je me Gjermaninë. Po, po. Bravo, Gjermani. E dhon. Por besoj se sot do dalje mirë. Shpresojmë, po qëndroj pak te Franca, më thonë edhe pak atë që kapi Gjergji. Mu ende s'më ka pëlqyer ekipi francez. Më thonë kam 380 minuta, më thonë në Europian nuk më ka pëlqyer. Edhe me Gjermaninë nuk është se zhvilloi ndonjë ndeshje shumë të bukur, pavarësisht se fitoi. Ishte gjatë gjithë kohës mbrapa. Megjithatë Gjergji tha bukur që kur fiton fituesin harrohet. Por që nuk është se dhuroi atë futbollin e 2018-s. Mbappé sot jo në formën e duhur. Kylian vetëm momentin e golit pati një shpërthim. Edhe ai nuk ishte në çik asist me fat te goli. Mbrojtësi nuk reagoi mirë. Nuk ishte i pastër. Shikoj ta mund ta shpjegojmë punën e Mbappés. Ai kërkon hapësirë. Natyrisht. Me Gjermaninë për shkakun duke qenë se Franca shënoi golin shumë shpejt. Dhe duke qenë se Gjermania ishte gjithmonë në kërkim të një goli të barazimit, automatikisht gjermanët krijonin hapësirë në mbrojtje. Dhe Mbappé është një lojtar kundër sulmit, do të ketë hapësirë, do të ketë shpejtësi në duele tek për tek, siç quhet në gjuhën e zhargonit. Hungaria është një skuadër që përgjithsisht luan mbrojtje dhe është shumë e vështirë që ai që ti çash në për depërtime të vogla. Pastaj mos harrojmë që dhe Mbappé është si gjithë tjerët, është njëri, domethënë është i zakonshëm. Po, është njëri. Ai nuk duket si njëri. Po ndonjëherë nuk na duket si njëri sepse na duket si jashtëoksor, që bën gjëra të mëdha. Është shpenzuar 300 milionë euro për të dhe pavarësisht se Mbappé dha asistin e golit, por edhe nxori dy herë para portës së Benzema, që më thon, besoj se deri diku ai është misioni tim fund. Deri diku. Ky Adela si duket ky Mbappé këta francezët me stilin e tyre, se janë shumë kështu qytetit britave, kodion, klasit, elegancës. Sigurisht, për post klasit, elegancës dhe çfarë do lloj gjëje që ata kanë fakt dhe mendoj se kryesojnë në botë jo vetëm për futboll, por kryesojnë edhe për aspektin e imazhit, aspektin e artit dhe element tjera. Është shumë e rëndësishme mendoj se është fantastike, do i kiti jap dorën, do i kiti jap dorën, sa kjo vetëm te imazhi e ka tërë ditën, domethënë është fantastike fare. Po më nxjerr komplet nga unë pish për futbollin, më shkon te imazhi gjatë gjithë momentit. Pak pavarësisht se unë nuk jam profesionist në këtë lloj fushë, po që imazhi që ka Italia këtë European, besoj se Franca nuk e ka.
Po ta shikojmë. Shiko, ditëmarin do ta marrim departament, do ta marrim konsulent, ëh, se gjithmonë i ka këto. Si duket ditëmari sot i veshur? Më pëlqen. Trendi. Mirë, rikthehemi në futboll. Do ta konfirmoj këtë që tha vajza se emrin e Andela. Andela. Sepse për shembull Nike ka një special edition lidhje me uniformat që bën lidhje me ekipin e Francës. Uniforma e Francës është konsideruar gjithmonë si ndër më të bukura në gjithë aktivitetet që marr pjesë. Është gjithmonë e personalizuar, është gjithmonë e re, është gjithmonë shumë interesante. Stefa po befason edhe te imazhi, je, je 10, mirë te skemat e lojës, je. Informohemi. Nga pak. Informohemi, dakord, po duhet të shikojmë edhe ç'a ndodh. Do të që ta shikojmë një sondazh se si janë shqiptarët. Duhet të shikojmë tashmë të ndihmon regjia me një sondazh. Ç'a shikojnë shqiptarët? Ç'a futbolli duan? Ç'a mode, ç'a bluza, ku diun se ç'është. Është një i kompani shumë interesante që thot gjëra për futbolin, ja shikojmë pak. Gjë? Me këtë, do më tënë, ka e këtë skuadrin tifoz. Ajo që ndodhë më interesante me këtë, me këtë skuadrin tifoz, është që 37% e shqiptarëve janë tifoz me Gjermaninë. Ka një kampion me 267 veta të anketuar në arkun e 60 minutave, pra është një kampion që mund merret konsiderat. Ndërkohë që unë kam pas perceptimin me Italinë, ndjes, 37% e shqiptarëve janë me Italinë, ndërkohë që unë kisha perceptimin që shqiptarët janë më shumë tifoz me Gjermaninë, nuk jo një diferencë kaq të madhe. Po, sa është sondazhi, sa veta janë pyetur? 264 veta për 60 minuta, është kampion i rëndësishëm për të përcaktuar. Sa janë kampionët to, se ne nuk kemi fare këtu në Shqipëri. Po, domethënë sondazhet janë të rëndësishme. Sondazhet janë shumë të rëndësishme. Shiko, për gjëra kaq specifike sa ç'është sporti, që është directly mode of të bërit sondazh, është një kampion për 260-265 vetave, nga moshat ndryshme, nga 18 deri në 62. Në përmjet një kanali, në një rrjetë social, është një sondazh i pranueshëm për të arritur përfundime me një marsh gabimi 15-20%. Duket interesante kjo që bën Sonketa në pikërisht këtë moment, jesh mosha, mas jero pak se janë... Po, okej, kampioni parë është mosha, do më thënë, në përgjithësi, moshat që kanë marrë pjesë janë nga 18 deri 39 vjeç. Që praktikisht janë dhe moshat më aktive që ndjekin më shumë ndeshje futbolli, sepse më të mëdhenjt janë më të zënë, raporti midis gjinisë mashkull-femër ishte 81%. Ndërkohë, regjia na ndihmon të kalojmë gjithë fotot lidhur me raporti mashkull-femër ishte 81% me 19%. 81% nga dalë qita gjë. Do më dhenë, brënda një orë, 81% e 264 anketuzve që e plëcuan anketën, në mënyrë fakultative ishin meshkuj. Po dhe kjo bën sens, sepse raporti 75 me 25, e ndarë në përqindja, po 81 me 20, i tillë është edhe në për ambientet, do më thënë raporti mashkull-femër. Pra, kjo ishte interesante, sa ndeshë kampionatit evropian po shikoni, dhe unë u habita që 20% e njerëzve i shikonin të tre ndeshjet. 20% e një ndeshjet i shikonin të tre ndeshjet. Ndërkohë, ajo që ka më bëri përshtypje, është që në përqindja me vogrishte për dy ndeshje. Pra, i kështë dy kategori njerëzis, ose që shikonin të tre ndeshjet, ose shikonin një ndeshje. Ndërkohë që unë mendoja për shumë që perceptimi imi ishte që më shumë së shumëti dhe ishën ata që shikonin dy ndeshje. Nuk është e vërtet, pra kemi o difoz, le themi të zjarë, ose njërës si në mbrëmje, dhe këndë ishën orës 21. Po, interesante, shumë interesante. Po, du të bëjmë... Ajo qka më bënë për shtypje tjetër, pas taj është edhe tek fakti që të thash, për kënë difoz shqiptarët, ka një rënje drastike të Hollandës, vetëm 5% e difozë besot në sondazhit ishin difozë holandezë. Shiko, për ishmërtetës nuk ka pasur më shumë se 10-12% as njerë, Italia i Gjermania kanë dominuar. Po duke qënë se Holanda si duket nuk ka fituar as gjithë të 20 vitet e fundit, mosha e vogël, pra 18-25, nuk ka prodhuar dot difozë të skuadrës holandeze. Ajo nuk kanë besim të Portugalia, kampion e Europës në fuqi, edhe kjo ishte interesante, 72-73% e të anketuarve mendojnë që Portugalia nuk do të ketë mundësi që të mbroj titullin kampion. Nice. Kanë skepticizëm, do më thëmë, për Portugalinë. Mirë, interesante, duhet dimë sa gjera këshu biznis, e të bukur, që të kuptem se që ndodhë. E petë dje, edhe anglezët ngesën me skocesët. Pa tjetë që po. Po mirë, Dorisa, e di që është bërë në Londër. Më thuaj. Zdo t'i pesosh syve, shikojmë sa foto nga Londra, shikojmë sa pamjet e të mërshme, se si janë bushur sheshet. Fotot dhe video direkt nga Londra. Është mënduri fare, 25.000 veta në Londër kanë mbritur arritën nga Skocia për të festuar atje me veshjen tradicionale, me këllë Gjergji Stefa. Janë të shmëndur, anglezët dhe skocesët pasaj?
Besoj që në përgjithësi vendet britanike, po dhe ato skandinave apo gjithë Europa, le të themi që është Europa veriore më të shumti, e kanë shfrytzuar gjithmonë futbollin si event edhe social. Duke qenë se kanë në përgjithësi kanë një jetë standard të standard, ata ndeshjet e futbollit kanë konsideruar si një ditë ku mund të shfryjnë le të themi pasionet e tyre, alkoolet e tjera, pra nuk më duket të pazakonshme. Shikoj vetëm sepse jeni në Splitër ti dhe fotot në Londër, natyrisht bira nuk mungon. Ça bëhet me turinat kanë mbushur sheshet e Londrës, domethënë ambalazhe pafund. Andograndet Londër, domethënë pas ndeshjes big match midis Anglisë dhe Deutsche Welles, Bajris Çani që nga momenti në moment pritet të jetë me ne që të diskutojmë pak edhe për ndeshjen atje. Po. Dhe për ta përfunduar opinionin tim, ajo që ka ndodhur thua është edhe një efekt social post pandemi. Anglezët, gjermanët dhe shumë pjesë të Europës perëndimore kanë përjetuar një pandemi shumë agresive. Në raport me përqasjen publike, në raport me ne, neve, domethënë, tankohet Shqipëria mund të ketë qenë një oaz lumturie në kohën e pandemisë, sepse rregullat. Ne pishim kafe. Ne bënim çdo gjë, domethënë, ndërkohë që flitet për vende ku. Domethënë, fotot janë të jashtëzakonshme këtu. Gjorgjo, shikohet domethënë skocezën kujtojnë. Ne mbledhëm ta marroj këtë shkret mendim, po se këtë lirë bariu, lirë, po mbledh marroj mendimin. Për një sekondë, pa do të. Okej. Mendimin. Fotot i shohim ne, po mbledh ta marroj logjikën. Do edhe i koment, do e koment. Se kemi në fare sot. Kush e di ku e kemi nin? Që ta shpjegoj. Ti ke qenë vetë në Angli dhe ti e di shumë mirë, ke jetuar atje për sa vitesh ke jetuar atje altin. Në Angli. Gjegji. Dhe e di shumë mirë që ky lloj populli në momentin që duan të bëjnë kohën e lirë, nuk njohin ekstreme. Dhe imagjino një vit ata kanë qenë të mbyllur në pandemi brenda, nuk kanë probleme financiare, kanë pas probleme diku psikologjike dhe kampionati evropian është një mënyrë për të shfrenuar. Qartë. Dorisa, ke një pyetje për Keke, për Gjergjin apo për Ditmarin? Jo, në fakt doja për Ditmarin, si e shikon, domethënë Gjermaninë, jo, ishe me Gjermaninë. Me Gjermaninë e ke, apo me Gjermaninë, aty ku mbrojnë zemra dhe mua. Do më thonë, cili me ndoni si ishe gabimi që kishte gjatë ndeshjes me Francën që humbë në atë mënyrë? Pavarësisht se Gjermania gjithmonë në çdo turne, futet si favorite, mendoj se epoka e lëvit, më thonë, i ka arë fundi dhe më thonë, lojën tiki-taka jam shumë kundër, sepse nuk më pëlqen. Është një futbol, më thonë, që lexohet shumë shpejt nga kundërshtari, jep shumë kohë kundërshtarit që të organizohet. Mund paka shumë me pëlqen futbolli i ekipit të Anglisë, me sumrët shumë të shpejta, me një levizje dhe që kollim topi shumë të shpejt. Kurse futbolli i momental i Spanjës, por edhe i Gjermanisë, besoj se i ka marru cikli. Dhe po ashtu edhe Traniele. Shpresoj shumë që Gjermania të kaloj grupin, sepse edhe në 2018 në botëror nuk e kaloj dhe ishe shumë zhgënjuse, më thonë, për gjithë tifozat, por me ndeshëm me Francën, pjesën e dytë personalisht me ka pëlqyer, është në ndër të pak ndeshje që sa herë është kapur fundorja, janë shërbyer sulmuesit, dhe kjo bëri që të rrezikoj më shumë porta e Francës, pra. Vetëm me këtë lloj mënyre loje, rrezikoj Gjermania. Gjergje, si ke parë cilësisht të kamenatë, do më thënë, duke krasuar dhe me krasë kamenatët e tjera, deri në këtë moment? Deri në këtë moment ka pëlqyer, skuadrat e mëdha nuk kanë zhgënjur, kjo është e rëndësishme. Fakti që skuadrat e mëdha ndoshta luajnë fushën e tyre i ka ndihmuar që t'japin më të mirët, ndryshe do t'ishte Italia jashtë Olimpikos, ndryshe do t'ishte Holanda jashtë Amsterdamit, në kuptimin, por më ka pëlqyer Belgjika, cinike, ka fituar edhe në Moskë, edhe në Kopenhagen. Me Rusin, Italia ka fituar të dyja ndeshjet, Holanda dyja ndeshjet. Shiko, ne mund të kemi dëshirë surpriza, të po duam gjithë shohim skuadrat më dha deri në fund. Dhe unë mendoj që është një kampionat evropian që më ka pëlqyer më shumë të drejtim. Edhe fakti që është i shpërndarë në shumë vendet e Europës më ka pëlqyer shumë. Mbas s'ka pas futboll me tifozë tashmë që vijnë, është diçka që e kisha humbur e jetë. Po jo, në botrorin e fundit, për shembull, munguan dy emra shumë të mëdhenj në futbollin evropian botror, si Italia dhe Holanda. Dhe ne që e shohim futbollin nga Shqipëria e ndiejmë një gjë të tillë, sepse sido që të jetë, Gjermania është aty, pavarësisht Franca, Italia, Holanda. Mirë dishte që ishte edhe Shqipëria, por ishte 2016, domethënë në këtë kontekst them që ishte evropian shumë i mirë. Absolutisht, ne do shikojmë pak edhe dy trajnerët për ndeshjen e ardhshme, ndeshjen shumë të rëndësishme Portugali-Gjermani. Ne shikojmë konferencën për shtyp, jemi sërish bashkë.
Mirë, jemi rikthyer. Flasim për ndeshjen e madhe Portugali-Gjermani. Ditë marë Bicaj, pëlqen Gjermanët, por nga në tjetër, CR7 dhe kompani mund të bëjë surprizën. Unë jam tifoz Gjermanë që në 96-ën, më thonë me ekipin e fituës Europianit 96, me Oliver Bierhoffin që shënoi në kohën shtesë ndaj Republikës Çeke, dhe që atje ka filluar dashuria ime për ekipin Gjermanë. Besoj se sot Gjermania do reagoj, pavarësisht se Portugalia është kampiona në fuqi, por nuk e shoh Portugalinë, si ai ekipi që më thon pretendent për përsëritjen e atij suksesit të vitit 2016. Ndeshja sot më do t'rregoj forcën e vërtetë të ekipit gjerman. Theksova edhe më përpara që pjesa e dytë me Francën ishte shumë pozitive. Dhe shpresoj që, më thonë, ndeshën ta zgjidhin sa më shpejt. Natyrisht, Gjergj, ndeshje shumë rëndësishme, dy shkolla ndryshme futbolli, Portugalia dhe Gjermania, luajnë mënyrë të veçantë, kanë individualitetet veçanta, kanë, ku di unë, le të themi, stil loje komplet ndryshme, që me ndonë? Po, klasike është, në këtë këndvështrim që thua ti është një klasike, pra. Luajnë dy gjëra shumë të ndryshme që ballafaqohen me njëra tjetrën. Portugalia është një skuadër veçantë, që nga viti 2004, ka qenë gjithmonë në gjysmëfinale ose në finale të kampionatit evropian. Është një ekipet e evropianit më të forta të 25 viteve të fundit. Derisa arritet ta fitonte evropianin dhe mundi Francën në Saint-Denis, në Paris, në kohë shtesë 1-0, ndërkohë që Cristiano Ronaldo ishte dëmtuar e kishte lënë lojën 1 minutë në 10, pra në evropianin e shkuar. Një skuadër që për ishtë vërtetës në gjithë të vitet e fundit, vetëm ne kemi arritur ta mundim, përpara se evropianit ta mundëm 1-0 në një ndeshje të luajtur në Portugali dhe pas shkuam të dyja në evropian. Ajo që kam bën për shtypje mua është një sondazh të kompanisë Sonketa, kjo dhe për të thyrë pak se dua dhe mendimin e vajzave, Emanuel Noir ishte lojtari më i preferuar të dyjave, besoj të dyjave, se duhet të ishte. Jo duhet të ndashtë dhe vëtë këndo. Sondazhi thoshte që shumica e fermave shqiptare preferonin Emanuel Noir dhe Giroud për para se Cristiano Ronaldos. Një sekundë. Do t'ja themi Gjergjit, por kur do e bëjmë të përgjigje, kur do e japim? Normalisht pas publicitetit, sa doja të ndaloja. Shkojmë të një, shkojmë. Do kalem pak në publicitet. Okej. Jemi këtyre sërish në Sport Magazin, por duat direkt të kaloj të gazetari, moderatori Gjergj Stefa. Më thuaj. Jo, sondazhit është që femrat e Shqipëri mësë shumë të preferojnë Noir se Ronaldon dhe ju si femra që jeni ju bëm përshtypja apo e më bështesni këtë frymë midis femrave shqiptare? Kë cilën përgjigje do para? Andela sa votimen? Ta një bërë e parë. Noir portirën e Gjermanisë apo Ronaldon? Këtë është ti dhe sash? Në fakt, çdo pëlqim sigurisht është relativ apo subjektiv, edhe kur më ka pëlqyer të shkoj pas turmës, kryesisht edhe unë zgjedh Noirin, se gjithë Ronaldon. Ja shkojmë mirë në Gjermani, çfarë bëhet, shikojmë pak se çfarë ndodh atje me kampionatin evropian. Është gazetari Dolce Veles Bari Çani në shoqërinë tonë. Përshëndetje Bari. Përshëndetje. Kjo debati Neuer apo Ronaldo ishte interesant pak. Po e shijon nga Gjermania, po kanë filluar sondazhet këtu edhe në Shqipëri kompanitë tashmë, ç'a shikojnë, kë pëlqejnë, kë duan, kë s'duan. Ç'a ndodh atje nga Gjermania? Shikoj, unë sot të jam tërësisht neutral, kështë që të flasë për futbolin. E peqa ishte bërë në Londër, të merë Angli-Skoci, në Gjermani, pak birra, si që jodë Europiani. Shikon, faktun e i kom këto ekipët e mija të dashura këto pas meje, mirë po sot të më duhet të jem me ekipin e tretë të zamërës time, kështë që besoj se... Edhe shpresoj shumë që në pak që Gjermania do fitoj. Okej, disi i aty si press conference, me bluzat dhe ekipeve me ditë me radhë. Në më që ka gati për dzemi, duke është në formë, dhe dzemi, si kishë komplimenta dhe për formën. Po, është në super formë bariu, gjithmonë vjenë Shqipëri dhe luan. Po, mundoj të mbamë, që të mirë, që që... Okej, Bari, do desha të pysë për takimin e sotëm. Letë themi, ndeshje madhe, midis Gjermanisë dhe Portugalisë, si është atmosfera në Gjermani? Qa qyteti jeni ju, pikrish tani? Shiko, kampionati Europian i futbolin, në fakt, kësa e radhe në Gjermani nuk konsiderohet si ndonjë evenimen tepër i madhë, saj përket pritjeve ndaj ekipit dhe Joachim Löw, mirë për me gjitha të konsiderohet që Gjermania mund tjetë në, ajde të them, kështu në peshqen e parë të ekipeve që pritet, pra
në kampionat. Ndeshja sot më është natyrisht vendimtare pak a shumë, sepse në qovë se Gjermania tani hun, e pak më par edhe Hungaria barazoj me Francët, një ekip jashtëzakonisht e kanë quajtur para në fillime, do më thënë ekipi vdekis, ta është i vërtet po të regohet, ashtë që madje dhe Hungaria ka shansa që të kualifikohet më të tjerë. Prandaj, ndeshja sot më do tjetë vërtet jashtëzakonisht interesant, edhe ai gocat që e përmendën dueli Neuer apo Ronaldo do tjetë në basë edhe vendimtar. Andela apo Dorisa, se i ke në plan dyja tani, kush? Shiko, kush e përmendën? Unë jam me mendim, po. Unë jam me mendimin e të dyja. Që ke si Gjergj Stefan, Gjergj ka pyetje, Gjergj Stefan nga Supersport. Bari, përshëndetje, si është në përgjithësi klima rreth trajnerit Lëv, sepse presupozohet që Jo presupozohet, po besoj është fakti kurier që këtë do tjetë edicion i fundit, që a i do drejtoj skuadrën profesionale Gjermane, dhe a mos ndoshta Gjermania më shumë përgatitet për Europian në arshim që do të luet në Gjermani, ka pikpamja e emocionit, se sa nga ky botror, ky Europian. E ke me shumë drejtë, më thënë, sepse nga Joakim Löw, në fakt, ky është edicion i fundit dhe kjo është shumë e qartë, dhe për mendimin tim, Joakim Löw është dashur të largohet, ka herën nga kjo posë, sepse... Do shta që kërë fitoj kupën e botës, apo jo, se dhe gjithë shka? Pekresh, kërë fitoj, sepse të gjithë ne e dim që gjërat më të bukura duhet largohet në pikën e bukuris, pra. Pra ndaj edhe Joakim Löw është dashur të largohet me njerë, dhe jo t'i lejoj vetës që në kampionatin e kaluar Evropian, apo dhe botrorin që ishte skandalozi fundit, dhe më thënë që të përjetoj gjërat tila pas një fitimit të kupës. Oke, Bari, përndeshjen e sot me që mësë, sepse e kemi kohën, le themi me pikatore, këshu, përndeshjen e sot me që kemi konkretisht, diçka, ndërkohë regjia në ndimon edhe me formacionet e ekipeve. Formacionet e ekipeve mund të me njëherë që Gjermania do të luaj me të njëjtin informacion, dhe kjo është një parloj befasi, e tani po i shikoja dhe po i digjoja edhe komentatorët Gjerman, është pak befasi, sepse është pritur që Joshua Kimi të luaj në pozicionin 6, sepse aty është definitivisht më i fuqishmi, dhe jo në krahon e djatë, ku me gjatë Gjermania nuk ka ndonjë qendër sulmues 7 lartë që të them dhe ta furnizoj atë me krosime, prandaj Joakim Löw besoj që ka gabuar kur e vën Joshua Kimmich në krahun e djathtë, mirë po ai si duket është i bindur nga ky ekip, ta shohim si do të veprojë. Do të jetë një ndeshje vërtet jashtëzakonisht interesante dhe besoj deri në momentet e fundit nuk do dihet fituesi. Mos harrojmë një gjë që Portugalia, Gjermani nuk e ka mundur kurrë në këto kampionate të këtilla, domethënë, dhe Ronaldo nuk ka shënuar kurrë, kështu që un jam tifoz i asaj që të mbetet tradita. Okej, dhe të pyesë për diçka të fundit, Bari, që natyrisht dhe ti ke shoqërinë tënde që të shijosh ndeshjen midis tyre dy skuadrave, si është atmosfera në Gjermani, si e festojnë, si e shijojnë, dalin në restorante ose në lokale? Për herë të parë ka filluar edhe public viewing, që në Gjermani deri para 2-3 javësh ka qenë pa mundur, sepse këtu ne jemi vërtet mbyllur me pandeminë, të paktën kemi qenë, ndërsa tani pandemia ka rënë 90% të infektuar në 100.000, kështu që për herë të parë kanë filluar edhe public viewing, kanë filluar njerëzit që shikojnë në restorante, nga dalë po vjen aja atmosfera viti 2006, kur ishte kampionati botror në Gjermani, dhe është vërtet nga dalë me shpresë që kampionati për Gjermani do të vazhdoj, do të ngrijet edhe temperatura futbolit e kampionit këtu në Gjermani. Mirë, Bari Çani nga Dolce Vella, gazetar i mirë njohur, falenderit, që ishe këtë lidhje nga Gjermania, do jemi sërish në këtë kampionat Europian. Pa tjetër, shpresoj që do mund të komentojmë së bashku të pakte në gjysme finale apo final. Falenderit. Mirë, Gjergj, letë themi për këtë ndeshje, është një ndeshje e cila prodhon emocion, apo jo? Po, pa tjetër që po. Gjermania ka traditën mbrapa, sepse përse për këtë nivellit lojtarëve, sot Portugalia është nivell më të lartë si Gjermania. Nësi edhe një sy futbolistëve që luaj në fushën e lojës, e kuptojnë që lojtarët e Portugalisë luaj ndoshta në ekipe më të mira, kanë vlera më të mëdha. Por si të thua që Gjermania gjithmonë Gjermania dhe është e vështirë ti besosh Gjermania dobët, pavarësisht se botrorin e fundit ata për herë të parë ndoshta në historinë e botrorëve, që nga fillimi i kampionateve u eliminuan që në grup, eliminoi Korea e Jugut, nuk arritën dot të kalojnë në as grupit. Pra le të themi që janë një krizë, cikël i mbyllur konsiderohet ky i Gjermanisë, i cikël që nisi pothuajse 18 vite para, kulmoi me Kupën e Botës 2014-ën me golin e Götzes në kohën shtesë. Ndoshta aty do ish dashur që siç tha edhe kolegu në Gjermani që trajneri Löw, pse jo të kishte dhënë dorëheqjen kur fiton Kupën e Botës, është shumë e madhe për gjetur më pas motivin për të vazhduar. Absolutisht po. Dhe ndoshta këto 6-7 vitet e fundit për Gjermani kanë qenë humbje kohe e parë në këtë drejtim.
Ditmar, ju vetë personalisht jeni tifoz gjerman, një mbrojtës që ka luajtur në nivelet larta në shumë skuadra, edhe jashtë vendit, ka debutuar dhe me ekipin kombëtar. Ke eksperiencën tashmë të ndeshjeve delikate. Si e shikon për Gjermaninë këtë, duke pasur përballë një sulm të shpejtë, duke pasur Cristiano Ronaldo që ka dy gola, një mpak se Patrick Schick? Po, duke parë edhe formacionin tani që ishte po e njëjtë si me Francën, nuk më pëlqen kjo risi me tre mbrojtësa, nuk më pëlqen vendosja e Gundoganit aty në mesfush, sepse është një detaj që e tërpron pak a shumë me mbajtjen e topit. Dhe pavarësisht se i përshtatet skemës trajnerit, por që nuk më pëlqen ajo skemë, është një skemë që është rikthyer në mod nga italianët, të cilët e ekzekutojnë në perfeksion. Më thonë, por që Gjermania mentalisht për të skemë nuk është e përshtatshme. Me tre mbrojtësa, nuk është e përshtatshme. E shikoj më shumë skepticizëm aktivizimin e qendrën mbrojtësit Hummels, një lojtar që për mua ka qenë shtylla kryesore e ekipit gjerman. E pash nuk ishte mirë, body language, e pash domethënë trupi duke që... Normalisht është edhe pak do thoja i ngopur, sepse ka luajtur në ekipet më të mira të botës si... si Bayern Munich ose edhe Dortmundi, por edhe kampion botë 2014. Vështirë që lojtarët provojnë të luajnë me skemën 3-4-3. Po, është një skemë shumë e vështirë, shumë dinamike. Është shumë dinamike. Frikë portugezët sot? Unë kam frikë portugezët gjithmonë, sepse ta thash, ata kanë. Po si luajnë ata, si luajnë mes variantin? Do që ta mësosh nga Eduard Abazi, se e ke lidhje direkt nga Portugalia. Përshëndetje zoti Abazi. Përshëndetje. Përshëndetje të gjithëve në studio. Kënaqësi që të kemi direkt në këtë, le të themi, ndeshje të madhe të futbollit evropian. Luan Gjermania dhe Portugalia, më mirë se ju nuk e njeh asnjë tjetër Portugalin. Unë do të thonja që ashtu si dhe Gjermania dhe Portugalia ka të traditën që kush fiton nuk ndrohet. Kështu që edhe Portugalia ka më të njëjtin formacion sot. Po. Prandaj them që kjo do të jetë një ndeshje, një finale vërtet. Shpresoj që presioni i Gjermanisë, si edhe nga karakteristikat që kanë si gjerman që janë, të mos nervozohen shumë, sepse atë e thash edhe me Ungarinë që Portugalia ka një sistem loje ku don të qarkulloj topin më tepër në kontra saja, edhe të gjejë domethënë momentet e caktuara, dhe kam një Portugali tjetër, jo ajo e dikushme, një Portugali me qetësi loje, me e pret kohën derisa në momentin e duhur, domethënë të arrijë objektivin e saj që është fitoria. Edi, si mendon sot për formacionin, për skemën, sepse regjia na ndihmon edhe me formacionin zyrtar që do të ketë Polonia sot? Portugalia. Portugalia sot në ndeshje me Gjermaninë? Po. Është po i njëjti, është Guerrero nga Kraumajt, është Pep, Ruben Dias, Nelson Semedo, është në mes fushë janë Danilo dhe William Carvalho, pastaj vjen Bruno Fernandes në pozicionin 8 ose mrapa Cristiano Ronaldes, Bernard Silva nga Djatha dhe Jota nga e majta. Je dakord 4-2-3-1, Edi, apo kjo është... Jam më tepër ke 4-3-3, sepse William Carvalho do të shtyhet pak më përpara dhe bashkë me gjithë Brunën do formoj një triangël mes fushë. Por ke ajo e para që e thash edhe ja neshin e parë, 4-2-3-1. Po. 4-2-3-1. Edi, kam Gjergji Stefan këtu, nga Super Sport, për një pyetje. Qofse është Gjergji që unë e njoh. Besoj që ai është. Gjergji i njohim gjithë. Jo, jo. Po i bëj një pyetje, qofse është djali i Benit. Jo, Gjergji Stefan, gazetari moderator. Unë kam djali i Benit, po. Rëndësi ka tani se jemi në emision. Nuk ka rëndësi kjo. Okej, kënaqësi një që flasim me Abazin, sepse ai është një nga autorët e dy prefitore më të rëndësishme të Shqipërisë. 91 dhe 92 mos gaboj, kundër Islandës dhe Lituanisë kanë qenë fitore të mëdha. Ne kishim vite tëra pa fituar, 7 vite, 8 vite dhe i dhan popullit në atë moment kënaqësi shumë të madhe sepse ishte edhe një periudhë tranzicioni. Ajo çka do të thisja për Abazin lidhje me Portugalinë është fakti që sigurisht që skuadra është shumë e varur nga Ronaldo në kuptimin e fjalës, ai është duke luajtur European e ditë 5, mos gaboj ka shnuar, por nuk është pa gjë dhe nëse Cristiano nuk është në fush. Se në finalin e fundit të Europianit, për shembull, Ronaldo dëmtua minutë 10 dhe skuadra vazhdoi luftoi derisa e fitoi ndeshjen.
Po sigurisht që nuk është pa gjë të luash pa Ronaldo, por kur e shef që gjithë media, gjithë bota dhe lojtarët që luajnë në fushë kanë mendjen ke Ronaldo dhe flasin vetëm për Ronaldo, atëherë Portugalia ka përfitimet e saj me tjerët. Kështu që një rëndësi ka ju që është në fushë, apo jo Gjergji? Patjetër. E unë do të thonja që Portugalia është e përgatitur dhe Portugalia ka mbi 8 sulmues, të cilët janë domethënë në një moshë nga 20 deri në moshën 27 vjeç. Duke filluar nga Adrian Silva, duke filluar nga Paulino që se kanë marrë, golshënuesi më i mirë i Sportingut që doli këtë vit në Portugali. Pastaj kemi Joao Felix, apo jo? Felix është super lojtar. Po. Po, pastaj mund të luajë Jota në mend qendër, edhe mund të futet Rafa nga krahu i djathtë ose i majt. Po. Kështu që domethënë kemi një Portugali mas Ronaldos. Kemi një Portugali me 9 sulmues, të cilët nuk janë domethënë të atij tipit pyk siç e kemi pas thonë neve dikur më përpara. Se po ta shohim, edhe Ronaldo kohët e fundit po e bën këtë pozicion, sepse dikur ka luajtur nëpërkrah. Në fakt, Gjergji është scouter a bazit tashmë, çuni vet lu futboll, gjithmonë i përfshirë dhe tashmë e di ku je aty në Portugali te fushat e futbollit. Ja ku jam këtu ku kam servit edhe ekipin tim, është një lojë Boa Vista me Lesën, mrapa meje, jam pa? Duke pa, domethënë 2003-shat. Po kërkon gjithë kohë. Gjali i madh i imi. Fantastike. Domethënë në këtë moment, kështu që un jam në punë në këtë moment. Okej, mirë, falenderit që gjithë e kohën me që jenë punë, ne do jemi lidhje të tjera, Eduard Abazi, falenderit për informacionet, shpjegimet, skemat. Gjergj, në fakt nuk është vetëm kjo ndeshje, do tjetë Spanjë-Poloni në orën 21 në Sevilla apo Sevilla? Se ka diskutime të mëlla. Unë e them Sevilla, rëzishme është mërë me veshë. Edhe unë Sevilla. Sevilla, old school. Se ta një old school, je. Old school. Mirë, ka diskutime mbi disë gjithë më në këtyre fjalëve. Shikojmë edhe formacionet që na i servirë redaktori Drilon Xhebollari, lidhur me të gjithë informacionet. Aji është ka përshtypje në sharma sekrete e këti emisioni. Si? Driloni ka përshtypje në sharma sekrete e këti emisioni. Shë i pa dukshmi? Asi në mëngi yti, do më dhe në kuptimin e mirë të fjallës. Apo ja? Oke, ja pysim që ke Adelen lidhur me... Për Spanjën apo Drilonin? Jo, për një sekundë më burit, nuk do plasë për Drilonin, kemi tjetër. Jo, jem suar të moderosh emisionet dhe do të moderosh kudo. Një sekundë tani. Frena, sepse Adela është rëndësish me të thuj tani, diçka përsa i përket, kush vishën më mirë, Gjermanët, Francezët, apo Portugezët, me që i kemi sot, në mbrëmjën e sot, me si stil? Se cili ka stilin e vetë, tradicionalit temi, dhe në bas të asaj qka vesh, identifikohet. Dhe sigurisht, vit pas viti, do me thënë, veshjet, imazhi, kurohet, regulohet, pra e që është tradicionale, mbet gjithmonë, sepse ashtu ata shpegonë se qëfar ku identiteti i përkasin. Pasaj, unë personalisht nuk e di me sa unë kam parë ose kam studuar, sepse ma më pëlqenë dhe më tërhej shumë për pjesa i imazhit. E, pëlqenë. Êshtë, po, më pëlqenë shumë pjesa e Gjermanis, nuk e di. Stefa, si të duket, pëtje vështirë tani, nuk bëhë, si stil, Tradicional? Sportiv, nësë një di është bëshetim. Gjergji, kemi Spanjë-Poloni në mbrëmje, i tjetër ndeshje shumë rëndësishme. Besoj që është vendimtare për Spanjë, në ka barazuar më zgabin ishën e parë, me Suedin, ka luajtur mirë për isë vërtetës, se ka munguar goli, tani duhet fitoj, gjitha e volum loje, në qofë se nuk materializohet në gol, qa vlerë e ka. Por është nga të ekipet që mjafton një gol në doshta për Për të shliruar, për të liruar, ose mund të dështojmë, por mjafton një gol për të treguar. Edhe presioni shumë i malë, edhe presioni media, më thonë, në basë ndeshë me Suedin, ka qenë shumë i malë, që dhe mos mbi Moradhen, po unë besoj se Moradha sot do të rëgoj vetëm, sepse është i së në musë, që ka një potencial tjerë zakonin shumë të malë, shku që nuk kam dëshime që Spanja do fitoj shumë binqëm. Po ka në tjetë do jetë Polonia, Lewandowski, goleshënusi më i mirë, letë temi, i cili ka bërë diferencën në Bundesligën, Gjermanët futbolit dhe jo vetëm, sot mund të nëzjeri, apo është interesante se e Bajeni gati shënon çdo ndeshje. Statistikat Gjergj japin 2 ndeshje në 1. Është pyetja për ju mbas ditëmarit. Për Lewandowski, që mos të zgjatem shumë, Lewandowski te Bajeni është trimi mirë me shok shumë. Kështu që tek Polonia nuk e shikoj Lewandowski. Në këto 12 vitet e fundit, ke jemi mësuar që lojtarët më të mirë të botës, që kanë qenë më shumë të Messi dhe Ronaldo Lewandowski, në nivel kombëtar është përveç Ronaldo në Evropian, asnjëri s'ka fituar asgjë.
Pra tregojnë që ndoshta ti jesh i mirë në klubin tënd, nuk do të thjesht të thotë që ti jesh mirë. Pastaj mos harrojmë që Lewandowski luan me skuadër përfaqësuese që sido që të jetë, nuk është në nivelin e madh. Shikojmë edhe formacionin e Polonisë në Servilë Day. Jo, puna Lewandowski është pak a shumë si puna e David Alabës tek Austria. Do të thënë, ka tjetër prezantim tek Bayern Munich që ishte, edhe kishte edhe ka tjetër prezantim tek Austria, pra. Kështu që edhe Lewandowski është lojtar me super cilësi, por që futbolli do shok, kështu që Polonia është një ekip i vogël mendoj ne me tita. Ne kemi ardhur në fund. Ja, kalon koha, pa kuptuar. Natyrisht, kush e ka telefonin gati, të bëjmë një kështu selfi për botrorin, se jemi 3 sekonda fundit. Na mjafton gjeq vetëm për një kështu, bashkohemi të gjithë bëjmë. Po ku, duhet vini këtu tani si? Okej, okay, hajde. Kush e bëj? Edhe duke i përshëndetur gjithëve, telefon nuk kemi. Jemi në fund fare. Kujtojmë që do qemi përsëri nesër, në 17:00. Jashtë, po ti të marr ja këtu të lutem, se jemi kamera direkt. Po. Jemi po, ja ti direkt. Edhe vetëm bëjmë i përshëndetje të gjithë kështu në grup, në rregull jemi. Mirë, shikohemi nesër në orën 17:00, gjithëve dorë, jeni përshëndetje të gjithëve.